Këto dy gjëra na bajnë neve llomë musliman. E para, mërzia për të kalumën. E dyta, brenga për të ardhmën. Këto dyja na shkatërrojnë neve. Për ata është kjo dua, ka thënë Muhamedi alejhi selam, në qoftë se dikush ka mërzi, e kush nuk ka mërzi, ose ka brenga, e kush nuk ka brenga, le të thotë këtë dua e kjo dua brengun e tina ja shndërron rahati e mërzinë e tina, ata çka i ka ndodhë në të kalumën, ja shndërron në gëzim. Kjo dua mundesh me thonë qysh dush. I drejton durt si në dua, në sexhde, duke vozit me veturën tane, kudo që t'je thuje këtë dua, tu fal, ku t'jesh thuje këtë dua, je tu e bo umrën, thuje këtë dua, je agjërushëm, thuje. Edhe është dua shumë, shumë, shumë e mirë. Lexoja përkthimin, Allahu Azze wa Jall shpërbleft, i drejtohesh me këtë dua Allahut Azze wa Jall. Edhe thu, Allahumme inni abduk, wa ibnu abdik, wa ibnu ametik, nasijeti bijedik, madin fije hukmuk, adlun fije kadauk, es'eluk bi kulli ismin huwa lek, semmejte bihi nefsek, au allamtehu ahadan min khalqik, au anzaltahu fi kitabik, au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, an taj'al al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Kanë thonë sahabët, kanë thonë ja Rasulullah, po dufka me i mësu këto fjalë. Ka thonë Muhammedi alejhi selam, po, ai që i dëgjon këto fjalë duhet me i mësu. Allahumma inni abduk. Allahumma unë jam robi yt. Djalë i robit tanë, djalë i robreshës tane. Domethënë, nënshtrohesh komplet. Tash një pyetje, në qoftë se ai që lutet është rob mashkull, edhe thot, unë jam robi yt, është nja me nja me duan, po në qoftë se është grue, a me thanë tashti, unë jam robresha jote, apo me lanë duan qysh është duaja, cilën dua muslimane? Në qoftë se len duan qysh është, është hajr, mos u tut, thuje duan qysh është. Po në qoftë se ndryshon te ven rob, thu emeh, robresh, është hajr, domethënë, cila të vjen ma lehtë edhe cilën të nish veten ma mirë. Allahu Azze wa Jall ua pranoft këtë dua, thune musliman, thune edhe lutna Rabbul Alemin me këtë lutje. Allahu Azze wa Jall na i pranoft lutjet tona.